Kurve e vogël je kurva, e kupton. Ti më ke thanë edhe më live ka me të vra, hajde më vret pra. Hmm? Pasha Allahun ty Semi Dubajt. Jo ty. Po, më të fortin një tekst mesazh ma shkruajnë Floride, më të fortin nga njeri jot, më të fortin vije ta shkul kap zerrin mrena në shtëpi. Ha? Hajde pra. A je burr. A je mësu me këta qafira ti? A kuq ke vol. Ti ke sha nanën vorrin e vllajt Gjestit ku i ka dek djali 16 vjeç. Ti ke kap gruan Fatonit, ke shku i ke ba vorrin Fatonit. Ti je gru burr pa ner, ti je burr pa moral. Ti as ke lidhje me UÇK-n, as ke lidhje me asnjë gjë. Ti je djalë shkërdhat, ti s'ke ner, s'ke burrni. Ti je i pabjes, ti je legen, ti je hajdut gofondesh, ti je manjak. Ti ke atë call center që shet naj lek shumë sheft edhe ato ti kanë kap, ke ngel si plesht, ti i shqetëson njerëzit o çuna që të shajnë me nanë me rob, do që t'i qesi jashtë kontrollit çdo njeri, kështu ju vërsulet ky mas bythe, krejt TikTokun e ka ngatru, ka ngel si shkardhat, s'ka bole, të m'dali mu ose na njanit e t'ulin tavalin burr me burr. Hm? Unë ja tre herë se jam qetësu me ta çuna, jam qetësu thashë po i rret menja edhe vjen takon pash klysh serbi, se serb të çuna dhiten bre, kur nuk takojnë përballë. Ai mund të gjuje nga mrapa, po nëse nuk t'i fus fëmijët e tuj që i ken tuz në furr, ka vdek moj si dodo. Hm? Pavarësisht se ata nuk takojnë për 28 vjet. 28 vjet se takojnë fëmijët e vet. Kas ti je i marum, je legen, ti je mësu me këta rrugash që ju bo presion, ti je mësu ti i blen njerëzit me pare, ti blen prostituta se njerëzit e neshëm ta rasin në gojë, e kupton, ti je kurv, ti s'ke burrni, s'ke shok, s'ke asnjë, s'ke legen, ti rren qëta laperat e TikTokut të bo hu hu a a, ti i vërsulesh njerëz e i përndjek njerëzit, ja hajde edhe ti rasti. Ua, mos ki doda! Hajde, salam aleikum, hajde fitoni krejt në emër tem kaj TikTokun i dash. Hape! Selam aleikum, për qa? Hape, hape, Allahu Ekber, hape edhe i herë, fitojnë se ka thënë Allahu, po fitojnë njerëz lek në emër tanë, ti je si pejgamber për ata. Dhe unë e kom shoh ato dhe kom përshësu po. I vetmi është shqiptar në botë që na ka dhënë bukë të tonë me hëngraj. Jo, të ka dhënë bukë ty, pe, jo, jo, bukë të ka dhënë ty, mu s'më ka dhënë bukë. Ka nimu loja po të jo, të ka dhënë ty bukë mu. Mu nuk ka bir nane që m'je bukë, të ka dhënë ty. Ju ju ka sjell për konopi. Mu s'ka bir nane. Mu s'më ka dhënë bukë kërkush, se unë kam paret e mia, kam djersën time. Po ne si shi. Ka se s'pedini këto në kuponi veti që për i kryu. Bukë të ka dhënë ty. Bukë, jo, bukë i ka dhënë edhe atij. Jo, jo. Bukë i ka dhënë edhe atij me të gjujt ty, a kupton? Bukë i ka dhënë edhe atyne që me të gjujt ty i ka lënë në burg. E me marrë në qafë shqiptarin e vet nga Kosova. Se këta janë deshtak me tërë 10 burra mrapa si miu. Bukë i ka dhënë edhe atij që të ka gjujt ty edhe të ka lënë mshef si miu si me qenë. Viktor, Viktor, po, po, buk, e, po s'ka rëndësia janë burg asë. Po që i ka dhënë buk shti re kalamajt e Shqipnisë si miu dhe i ka lënë edhe në burg e të morë në qafë ty pri Mitrovice, eh? Ku ka ushtar të UÇK-së që vjen i zhun, i zhun patriotit vet nga Kosova. Po ku ka ushtar UÇK-së që del ju shan me nan e rëp miletit e shan varrin e Gjestit e ke dal ti i pari ti Rasim, ti i pari ke dal kur ja ka sha fëmin 16 vjeç e ka bo karambol në Kosovë vllën e Gjestit, a ke dal ti Rasim? Unë Po, jo, këtë e kam kapit. A, a është e vërtet? Ku ka burr nga ushtria UÇK-s që merr vajzat shqiptare, ju fut drogi shi me zërt. Ku ka burra UÇK kështu më, ha? Ku ka Mitrovica li kështu, ku ka pri Kosove kështu. A ja kshi serb me ja ha kap zerrin, ja shky mjekrën e ja vem në tel dritash të har për qofte. Ku ka kështu burrash, ha? Ku ka kështu burra, po ju ka gjetë ju lepra, ju rren me kaj lek, po mirë ja u ban ju, edhe mirë ta ban edhe ty. Ja, se mos Po u ka rrek, se mu bua po së gjumë, heqë të më ovlojam, po s'pe di që mu, tani mu. Një mu e kanë njerëz nga Kosova që janë Sakat 1200 fëmijë nanat e veta s'kan me paguj qiran e ky klyshi serb ju gjun ka 500.000 dollar të vjedhme nëpër call centra t'ja u gjujt serbe arabe e kupton e Po Viktor, ai mos të gjumë më heqë po, e pra po mos tuj pra fol si burr fol si burr tamam po po për ata fol si burr ku ke ushtar u çka toni ka suportu mu ka suportu po se gush ku ke ushtar tu që ke që shan me nanë. I miri kesh ky është pri Mitrovice, e kena pri venit ton, i miri kesh është pri vet, ku ka njeri tu që ke si vërsulet, njoj pri Mitrovice, veç duke e di që është në kufi me Serbin, e shkon të e njek për mrapa, si që njeku Rasimin, shky ples Serbi, shky Semi Dubajt. Pë, kurv muti se ta haka zerrin, mor plesht, unë ty a di si të kamër, unë ty të kam me ty, ty Semi Dubajt, ty të kam me. O mërë, ku ka ushtarë u që kësë të marrë vajzat shqiptare, ti shi me zort me droga, si që ka marrë vajzat nga Kosova. Ku ka ushtarë UÇK-së? Ku ka ushtarë UÇK-së të shej njerëzit ty me gjujt, djalë nga Mitrovica dhe me msha me nanë, mshaj ti mu me nanë, e më vdek nëna në qëse vi me gjujt vetëm si je nga Mitrovica. Ku ka kështu shqiptarshme? Ky është kurvë serbe. Në Kosovë 1200 fëmi nuk kanë buk me harë. Ky byth shiri me arab t'ja marrë karin goj arabëve, mërë. Ku ka kështu, mërë? Ku ka kështu, mërë? Ku ka kështu prej Kosove? Prej Kosove janë burra, ë? Janë ata miqtë e mi atje se janë 100 burra. E jo burra kurva si puna këtij ple plak. Se të ka ardhur ty nga mrapa si miu, të ka dhënë bukë në shtëpi. Ku ka kështu burra shër? Ku ka kështu burra shër? Ku ka burra që vjen e të hap bukë aty e vjen e gjurë nga mrapa. Mor, kurvi internetit. Ku ka kështu burra shër? Apo do me ta pranu Semin? Apo apo me pranu, apo am lejon? Që më Po, e lejon? futi, po pastaj o sem e futi, po fute, pa pastaj e shife, fute. Po të vetja pranon se s'po du me post luft Pa era se do me një qetet vërmendje sa i ple. Po, se s'po Ere, Gjyri në luan ty shtu, e të mojsh në lek ti se ka thënë Allahut. Morish lek në emër teme të bash rat, se unë jam pejgamberi jot. Jam Muhamedi i ri i arshëm, paqja Zotit qoftë me ta, Allahu Ekber. Ai njeri i vërtet, jo si ky kur se të ka thënë ty të shifsha Allahu, na? A të ka thënë ty në video, me zan, a do me e pa videon. Shej kurve, e që rrit të thënë ila alli, ila Allah ta në ditën. Ku ka ila alli, ila Allah, që vjen e njek shqiptarët e vet nga mrapa, edhe me të vra tjetri, jo ma për fame, për TikTok, ku ka burra shqiptar që ashtu. Ku ke pa burra shqiptar që ashtu pri Kosove që janë ushtrisë që kes si puna këti miu që që unë ka i luan që ashtu e të shi vajzat shqiptare. Po unë ta shif tyren ma i kur. Unë kam ul burra ma shumë se tjerë. Tetë vajza shqiptare ja u kam marrë mafiozave më të rrezikshëm në Shqipëni e ja kam shu në vet. Jo si ti moj kur, po se kanë vrarë njerëz ja u kam prek karucin, mor klysh. Ti e klysh Serbie, unë ty ta haka zerin, mor pill. Ha? Ky ka qef me sha me nanë, po nga ba, hape prap, hape, hape fito. Hape. Fitosh në lek. Fitosh në lek. Ky është kurv. Ha? Ku ke pa ti? Ku ke pa djalë prej Mitrovicës si tjerë? Ha, që shitesh, vjen tjetrit shet fen, shet gjakun, shet arsye. A ke thënë ti që ke shku bash me finën, bash ti me finën, që ju ka dhënë drogë, që e kam edhe me video. Se i ka dhe shteti amerikan duke ju dhënë drogë vajzave shqiptare, e ti re me pare, ky ple me, unë ty ta haka abzerin edhe ty rasim edhe kush është prej Kosovë, ja u haka abzerin, vetëm i fije flogu me e preki shqiptare, vi ju therë mren, pasha Allahun ju therë mrena, re. Ju therë mrena për kryt nanës, ja u fletëroj kamt, ma keq se Osama Bin Laden. Mina që ka thonë, nuk e di, mu më së Eh, Jo, e di ti, e di shumë mirë ti, se edhe ti ke dal, edhe ti ke dal, edhe ti, edhe ky grupi i fushat, shkon e rren atë Fatmir Recicën, e ka ba djalin që ka shku në luft me dek, e ka ba zare, ky pleni i internetit, me ka i gjef si klyp. Që ka rrej, nuk po ka rrej Fatmir Cica, dhe ka rrej Jo, s'ka rrej Fatmir Cica, shky e ka pagujt Aronin, se e ka gjet i barbon, edhe ai e barbon, e ka gjet, e ka marrë, e ka rre, e ka pagujt me pare, e ka fut në burg, e ka lënë shky klysh, klysh interneti, shky është klyshi i Arabisë Saudite. Ti je klysh mër. Unë ty se jemi Dubai të kam dashnore. E di ti. Pasha Allahun. Ila, ila, la, amdula, ti je dashnorja ime. Marshallah, marshallah. Semi Dubai. Pasha Allahun ti je dashnorja ime. Po Allah, s'po du me pranu më shto më shoh, se s'po blon Jo, njeri. s'do s'ka bie nane që të pranon, çto s'ka bie Po, nane, po. pasha pa mine. Ti pranon po. Pastaj Dere më me burë, se më s'po du me shpë po shtu se ne, se dita s'pe dia Jo, që ka meme, do me dal meme, thjesht do me një meme. Do me një meme. Ruj qetësin. Po normal më zi, pa po zi. U jam rregull më bër. U jam rregull, u jam total lesht o vllai. Po se dini ju. U jam total lesht. Po nuk është të të mund të gjithë po bu. Unë i fus ta që të fitoj në i pare. U jam total lesht o zi. Unë ju muslimanëve të neshëm, që më keni dhënë krah, faleminderit shumë. Unë kam Zotin, unë s'ka bir nana, e kam edhe i pistolet çto. Ja, po me ditë çka ka ndodhur, ju keni pajtu, jeni i di që ku po një video, ta çka ndodhi. Po, ju s'jena pajtu kur, unë me mu pajtu me serb, unë me serb kur njet. Unë thjesht e kam largu, ky vet vjen ke live. Unë se njek ata, as që shkoj ke live, as si gjë. Ky vjen vet, se do fam, do fam, ti marrën djekun. Po ky do më largu këtë për TikTok, Viktor, nuk e vërtet Po që s'mo larg, ku ka gërgerin? Ti që bas postoshe, gër, gër, a? Edhe ngjoj, ngjoni ju, shta qafira duke fillu pri këti rasim, edhe po dole nga live do ngjosh të gjë, ti i pari, Semi i dyti, kret TikToku. Kur ka vdek Fatoni, qëta kanë dalë duke ba video. Kur ka vdek polici nga Serbia, ju keni dalë duke ba video. Kur ka vdek Gjesti, djali vllai Gjesti që ka ba aksident 16 vjeç, ju qafira keni dalë me dal nga keni dalë duke knu, duke ba valle, Semi Dubai ka dalë e ka sha dhe me Nanë, me Kozakun edhe me do tjerë. Kur ka vdek ajo gruaja nga Kosova, qëta kanë dalë tira, qeftelisa, çuna to knu. Qëta janë shqiptar mej, ju jeni mej, ju jeni rrenca, ju jeni mashtrusa, ju jeni, ju jeni poshtërsiat e planetit, ju është marre me ba ma beter, pas di me kam e fol ma, kam gel edhe unë qëtu, e hi vetëm prej nati ju e marre, ti i pari ke dalë resim, Semi ju ka fut ju të tanëve, ju ka rre me pare, edhe keni dalë të tanë, një për një, as keni respekt për heroj, kombi, as për gjë. Ti ke dalë edhe lakurish, pavarësisht se ti je djali më i miri nga Kosova qëta. Po, shky Semi i Dubajt vjen me të pa karucin ty. Ja e kupton, gjuhën edhe gitën, nuk i ha trapi. Po ti ke dalë sa të kanë mërzit ta, po do tjerë kanë dalë edhe vetë, kanë dalë për famë. Po ti ke qenë i pip, e kupton. Qëta vin, ky është që ka suportu Serbin nga nga si e ka kaprolli i Luginës, se del ju tregon karucin fëmijëve, 16 vjeç, vajzat e fëmijët shkojnë të u pshorr në pantallona, duke pa karucin e këtyne pedofilave, ky ka shku i ka zhyt Luana, e kupton, ky shkon e suporton prostitutat, ky suporton kriminelat, hajdutat, kalu gjira ma, mos që shaf ma mej, mej, interneti. Ha? Ju jeni, ju jeni pa besë, pa moral. Ju s'keni ner, ju s'keni fytyrë, ju jeni, ju jeni rrugaç, ju jeni, ju jeni diskriminues, ju jeni mashtrusa, ju, ju jeni pedera, ju ta merrni n'gojë ta merrni, ta merrni n'gojë. Ju ta merrni n'gojë, ila, ila.